Besimtarët katolik të Shkodrës kanë nisur kremtimet për festën e Zojës së Shkodrës ose pajtores qedhore të qytetit. Procesioni tyre në rrugët e zbukuruara të kryeqendrës së Veriut shënoi fillimin e festës. Ajo nisi nga katedralja Shën Shtefi, ndërsa pjesë e tij ishte dhe krye i peshqvi koauditor Giovanni Peragine. Me figurën e lartësuar të Zojës së Shkodrës, besimtarët ndaluan në disa pika kryesore të qytetit. Famullitari Don Vlashpalaj evidenton këtë lidhje të ngushtë të Shkodrës me këtë festë. Festa Zojës është ndërmjetësja, pajtoria e qytetit tonë. Është festa Shkodrës, e cila angazhon shpirtërisht, mendrisht të gjithë besimtarët katolikë, sepse kremtojnë këtë festë, aq më tepër edhe për rolin e saj, veçantinë e saj historike, e cila është e lidhur ngushtë me shitnorin e Zojës, Razafatit, e cila është një personifikim i historisë së popullatës së Shkodrës, qytetit të Shkodrës. Ndërmjetësia e saj bani të mujtun që të ruhet ky identitet, të ruhet besimi në Krishtin, edhe ky është një motiv shumë i madh për të kremtuar me plot goj, me plot fjalë, me plot gëzim. Pamullia Zoja e Shkodrës ka programuar aktivitetet e larmishme katërditore për festën e Zojës së Shkodrës.